Poshtë dhe juve dhe ju dëshirë që do të mirë mirë. Andere që. Sonte është me ju me adhërus të saj në Ziko TV. Mirë mërë magenta. Mirë vroma, granit. Gjenë, si pëndihesh më promovim së pari? Unë pëndihem të për mirë, sepse Bleron e kom kolegë, e kom shumë me këtë mirë, e kom edhe si vlatë amen. Është njeri, ma së pari po voli për njeri shumë e mirë, më përqenë se si aj punon, se si realizon këngët e ti në mënyrë profesionale dhe me kvalitet. Unë jam shumë e lumtur për Bleron sonte, më përqeu video, klipi ri, jashtë masë, te për më ka përqy. Cila pjesë ka përqy më shumë të? Ue, mua më ka përqy ajo femna kur kënë shangë. Edhe unë jam femën, po edhe mu më përqaj ajo. Regu, Gjenda, si gjithë një përshtatesh mramjeve duke shumë bukur, kush është përkujtes për lukën? Është përkujtesur kësa jere mamaja. Nona jam është përkujtes për fustonin edhe për të tjerat. Regu. Sa imi është përkujtes për vlogë edhe për grëmë. I falenderova se më kanë vonë komplimente, pa ja kjesonte. Edhe si zakonisht duke shbukur. Në regull, Gjenda, qa ka të rej për e Gjendës? Qa kanë me prita dhurus se Gjendës? Mu gjumi so kam zënë se jam të punu shumë. Ju kom premtu që ka me pas risi, edhe ka me pas. I kom tri kongë që po realizoj, njëra që është shkone tone, edhe ty tjera ti lu surprizë. Dhe për të parën ko me qitë shkone tone. Shkone tone. Shkone, ka dalë bre. Do tjetë kënga me videoklip? Pa tjetër që me videoklip. Dërsa edhe sa do t'i vynë ko Gjendës që ta bëj videoklipin dhe fansat presin me padurim. Pas Dancing with the Stars. Faleminderit për Dancing with the Stars. Besom që ju mu shumë energji edhe duna me hek energji në të qyshë. Ajo ka me qenë në videoklipin tem, jom të e pregatit që me konë videoklipin so ma kualitativ, edhe kësoj here, po e bojnë Kosovë, se tani s'po na qesin klipen televizione kur pipojmë na jashtë kufive. Regull, Gjenda, qëfar do doja dhe një pyetje tjetër, pse thajt të shpenzoj energjin, për të risa ne edhim që këngëtar jam energjik e jeti? Mu ka të pru energjia, do me thonë që dohet me hek, a të pru më që mu ka shtu dona me hek në kongë edhe videoklipet dhe në performans gjatë turnes time verore tani. Dhe të të gjitha dhurusit e Gjendës dhe të kënë shumë qka për të pritur gjatë këti sezoni? Pa tjetër që po, ju premtoj edhe realizoj. Atër, ne turojmë shumë fatë dhe shumë suksese, shpresojmë që të realizoj sukseset e tua, tjenë të shumë të dhe gjitha planet që ke. Qëfar të qëtësht për në fund për të gjitha ta që janë pra në televizionit Ziko TV dhe emisionit Gjurma? Masë pari duat i falendroj Ziko TV që me lëshon videoklipet. Gjithmonë, faliminderit, faliminderit ty granit, gjith adhuruesit e mi, gjitha ta që me përkrohin dhe ndëgjojnë muzikën time. Ju dua, faliminderit. Gjerësa ne i bëjmë intervistat me ata që ju i dëni mësu shumë ti, në së fëndë këndon Labi, Labinot Airi që sjell atmosferë shumë të ngrot, shpresoj që mba në të kamerës dhe të sjell diqka, këtu pranë me jeshtë një këngëtar shumë i dashur për ju Lil Sammy. Lil, si pëndihesh? Punim shumë mirë, jena më përmërim të Blerës, e ka bo një punë të modë dhe një punë të mirë, kështu që veqiroj suksesë shumë të moja. Qështë për galen sonte? Bajegi mirë, jo, po shumë i. Si të dukë konga? Kongën i këmëni ma heret, por edhe sot, edhe ma me meni edhe me tutje ku me më pëlqyse, pëse është një kongë që ju punu mirë dhe më pëlqej shumë. E sa qa këmështu për videoklipin, qka cëla pjesë ka pëlqy ma shumë të? E, videoklipin, aty kure hedhi shishen me ujë këto, I like that a lot, it was nice, shumë sa një mirë, a? Kur të të presim ti qka t'il prej Lil Sammy-t? Lil Sammy është duke punu me në Gramophone Entertainment, kësme të dhe një adyove gjys 3 max, të delë albumi jam me spote, është një sanë interesant që nuk ka ndodhë në Kosovë do njëherë, kështë që besoj që kam ju përqy poflë. Besojmë që edhe ne me televizionin Ziko të t'jemi atje dhe të qojmë se qëfar të cilë Lil Sammy. Pa
Pa tjetër do t'jeni jeni një emision i mirë, kështu që edhe ju do të me konë prenori muzikës teme dhe me post me shijua të sen, kështu që edhe gjithë shikusht e Ziko TV përshëndet shumë, I like it, falem deri shumë. Regull, Lusemi, qëfar dhe tu ashtë për gjithë shikuesit e Zikos dhe adhuru se tu? Ju dua shumë, falem deri shumë, edhe e bofshi edhe ju një notë mirë si kurone, po ju e kishe edhe jetën si kurone të mirë, falem deri shumë. Andere të intervjisen, miru pafshim. Atër mishtë dashur të zhurme, supran me është Kaltrina Selimi. Kaltrina, miru mëma si pëndijesh? Mirë shumë u knaca, peshen një dhe atmosfera shumë e mirë dhe po kalë shumë mirë. Kaltrina, ke vendosë që kësaj radhe të më stilesh anash promovimet, të më dëmdojnë tjesht të se cili kolegë? Po, ja, kom mirë stash. Jo, në fakt, asë njerë nuk e kam lanë asë shënë, nëse diku shumë ka t'in promovim, son të isha e lirë dhe me gjithë qef, për ndryshe pëndina shumë mirë që jam promovimin edhe një miku të tim shumë të mirë. Regull, si të përduke të tërë organizimi dhe qëfar mund të thuash për këngën dhe videoklipin e rritë të blerën? Krejt që atë plasë për organizimin është e te për të pëshijet, me siguri edhe ju peshe një atmosferën, o shumë e mirë, më pëlqej e pash videoklipin, më pëlqej shumë, më përqej, sidomos fotografia e klipit ishte shumë e mirë, gjithashtu dhe konga, se zakonisht blero i ka gjithë këngë të mira. Regull, Kaltrina, ne dim që ti nuk e di do të bësh promovime, por se të qofës që shpejtë të ashojmë dhe videoklip të rinë nga ti. Pa tjetër, jam pregatitin për fundim të këngës, ende s'kam vendos me cilin produksion të ta bëj këngën, po besoj që sa ma shpejt që është e mundun, ta lansoj edhe klipin tim të rinë. Qëfar të duash për gjithë miqtë e tu, për të gjithë adhuruset tu që shikojnë Ziko TV? Faleminderit gjithë publiku tim, ata që më përkrahin, i përshëndes gjithë shikuesit e televizionit juj, me një putje. Faleminderit shumë. Atër miqtë dashur të Ziko TV, supran me e shkëntari shumë i dashur nga na juaj, Karab Shaqiri. Karab, mirë mërëma dhe si pëndije. Mirë mërëma, pëndije me shumë mirë, atmosfera shumë nivel. Si po duket organizimi promovimit të blerës? Ka marrë pak me vënesë për shkak të punës që e kam, për nesër, djetë, edhe për shkak të asaj e më vënu pak, të ashtu e po duket shumë mirë organizume, gjithë shka një vetë. Video klipin e blerës endë nuk e ke pa të rion? Jo, nuk e kom pa endë. Regull, Karab, sigurisht që keme pa video klipin edhe shpresojmë që kam e të pëlqyrë? O, besoj që pozit se unë pash disa sekvencët klipit në hyrje kur isha, po pa e ndëgju muzikën, pa e ndëgju kongën, edhe më bëqej fotografia shumë, besoj që është një klip që e vlenë. Karab, që ka tre për i Karabit, kur pritët në videoklip ose në të bimi t'il? Po me që jemi të vlerë ësët, nuk e di sa e vlenë për me vojtë për videoklipet e mija. Atëherë, Karab, shpresojmë që nesër t'kallojmë shumë mirë dhe t'pëlqejet e tërë videoklipit dhe kënga ju të ere. Faleminderit, sukses edhe juve. Faleminderit shumë, qëfar du t'i thua shikuzve dhe adhuruzve tu? Du t'i falenderoj shumë për gjithë shka edhe du t'ju them që i kam zemër për gjithë ato shka bubojnë për mu. Faleminderit. Mirë mrama. Si pëndijesh, Fjolla? Perfekt. Komplimente për lukur. Faleminderit. Mirë për dukesh. Faleminderit. Si pëndijesh promovimin e videoklipit Bleros? Më pas ka morë molli me po promovim që ashtë mirë. Besam. Regull, saj përket këngës dhe videoklipit, si du duk? Më pëlqej shumë, te për diçka dhe konga dhe videoklipi normal, Blero bënë në sanet mira, kuptohet ajo. Regull, kur të ta mbledh Fjolla Morina, së shpejti me në diçka të re? Po pritet shpejti dhe one nuk po gutna, po kam që me po diçka sa matë mirë, edhe shpresoj që kam e dollë mirë, kam e si korikit, shpresoj që kam e dollë diçka. Atër Fjolla, shpresojmë që të nga bësh ati një promovim, diçka të tilë, të bukur, për këngën të ndë të re. Ma mërmenja që po. Atër, qëfar do t'i thuash gjithë shikuzve dhe gjitha dhuruzve të Fjolla Morinës? I përshëndes gjithë, i dua shumë edhe mos më zhgënjeni.